Shkon Jonin në spital edhe me telashe ndryshme dhe kur këfjellet vjen mjeku për pyjtë qka i ki punë, dhe valoj doktor, në qka kom të spini, janë ismi kërku falë doktorin, falë, tha o duhet mi t'i la kom të. A dikun ma gjatë do t'hy pak ma gjatë tema që am flejnë pak ma mirë. Anekdotën, Bartoletën, matë mirë që kom një për këtë shekull, po ta të regaj. Edhe është motoja e kësaj, është jo motoja që që tojmë bratë, të regjimja, fabula. Fabula. Është, mos me përzi kërkujt në punë. Hyp njonin taksi, gjekje dhe hanë qokolada. Pa hanë qokolada shumë, kështu cione shumë, kërës jam gjenu shumë, edhe... Me pëj taksisti, dhe të feha, për shumë. Se pa hanë ka shumë qokolada, Allah, e kom pas një gjysh, bre, fe, më ka jetu 150 vjetë kjo fehi prapë. Se a, ka ongrë shumë qokolada? O, jo, bre, fe, ka këqyrë punë të veta. Unë, Barcelita, di shumë, zë zakonisht, kur i tregojnë shëzni, i tregojnë në kontekst, vanështisht, qka... Po dhe, qka të vjen tema. Po ajo që mu më pëlqen mas shumë të, ja, është trashëgimia shpirtërore, jonia, shqiptarve. Dhe sot e tutje nuk ka situatë, edhe në këtë kohë moderne që na jetojna, që nuk mundesh me lidh, me gjithë, me një prej, me një anekdotë. Sali Zogjani është një prej njerëzve dhe të që ka bo mas shumë t'i punë në këtë periudhë dhe është edhe tutje të e mledh atë trashëgimin shpirtërore. Tema që përmende e grave në kuzhinë dhe e burrave në udhë. Mas lufte, një gazetare gjermane dhe një aktiviste për drejtat e grave vjen Kosovë dhe thotë të në përdujtë sot me bo një udhë për shkrim, kështu të edhe të zona rurale. E qojnë një nga tune ma të sela edhe shkojnë të një burë, në udhë, hynë aty në udhë, thotë e prezentojnë kjo është gruja dhe të pomërë, hajda i burë, hynë udhë. Thotë të erda me pyytë qysh kalen gratë këtu të drejtat, qysh kalen një jetën. Dhe të kur rrën t'ja di burë, të ta jo në rrinë nëtë që të. Dhe të gruja kur rrën, gruja ka venin atje në shpej, kanë thonë shpej ose qilerin, shpej. Po ja, rrën i bashkë në herë, të rrina. Dhe të qyshtë t'ja jo kjo diskriminim, pëse mëre, ajo s'pa në kohë atë sen, për që akite, për diskriminim. Po mirë, sot, nështë ta e bëjnë një pytje pak më private, ajo Gjermania. A flani ju në herë bashkë? Po, flajna. E qysh, dalë që aty në derë kullë në jërë, edhe ajo e dinë, dhe, vjenë. Për një me, dhe, kjo është diskriminim, me ndonë që vetëm ti ke nevojë, dhe, për përqafime dhe, për përdashuri, e ajo? Ajo, vjenë ka herë në derë, që do t'i njërë ja u kullë, a mu dëkë. Kjo, zotë, e tregonë krejtë këtë situatën e këti debatit që gati s'poshtirët së dhe ti e përmenë, zotë, debat i koti për kush ku rrënë, dhe në zemë, dhe kjo rrjetë prej trashgjimit shpirtërore shqiptarë, dhe kjo është gjarë e vërtit, e pas luftës. Një, pas ka ndodhë në një ndërtes, një vrasje s'pëdijët, po shkojnë policia aty, po hinë mërana, edhe baza po pytë vazhdimisht që po ndodhë, ku jeni, po flasin me policinë, edhe kjo polici me kretë bashkë ekipin e ti, të armatosun, hinë mrena, edhe po thojnë, që ka ndodhë, pëlla i mrenë kjo polici, po thotë, gruja e paska vëra burin se ka shkel në parket plakt. Si ju ka tërë halua parket edhe ka vëra. Edhe po thotë, po a, ani, a është gruja aty? Po, po, për balë e kemi. Ani, arrestoj e një mërë qajnë të pritë? O veç po presim dërso atërët parkjeti. E përshë. Rullën zëtë t'i grave, që a me thotë. T'i grave, t'i taksirate. Oni du me të regu një mesele. Të edhe si trashëgimi kulturore Gjemal Abris. E kemi trujtën, tash veprën e tina. Thotë Gjemal Abria si pleshnari Kosovës nisët medal prej shpis me shku në një vend me plesnu një bela, me i pajtu njerëzit. Edhe tu dalë një gjalliri të dera. Dhe Gjemajla ga mirë që takova. Thot, më ma plesnu një punë, thot, ani, na i dit tjetër se unë e kom da menën edhe ju më njësë. Jo, thot, me një herë, thot, zban gjallësht, thot, lëshama rrugën. Po i shkan kom gullës kë gjalliri, edhe në dhe lëshaj ke pe. Lëshama rrugën, jo, dësh më ma plesnu, dhe që në kom që të, sa hora. Hajtë për, thot, falë të këshyri që ka ki me thonë.
Thotë më ka re Bali. Bali është vllai i madh. Okej. Mirë, po thotë është pak si normale diqysh. Bali më të re, thotë po pse të ka re? Thotë vallaj se ja ku më re grun. Oh, ndodhem. Thotë më re grun e Balit, a je normal? Thotë pse ke re ti grun e Balit? Thotë se më ka re Balin. Gjëra të gjallë mirë. Puna jote nuk plesnohet, po ma e keq është që s'di që ha me thonë tash atje. Këtë puna e, këtë debati. E ka të rullu e ka sa këtë që dhuna s'po dhjet ka, po bëran. Jo, s'po dhjet.